Janë shumë keq që gjendje ke ardhë dhe se qysh je i gatshëm, më ullë në një studio televizive dhe me thonë, hej, prej se ka ardhë Albin Kurti në pushtet, kerejt me dhe shumica, kam po propagandë. Unë i gatshëm jam. Janë shumë keq mas pare që ndodhen për balë teje që tu sonte. Që për të ju kam respektu. Ju kam respektu. Ti kur fa respekti s'ke bo heq sonte. Që tu sonte as dhe lloj respekti di që ka dhu. Sonte ki fy në maksimum. Në maksimum ki fu. Mashtruz vet. Okej, në maksimum ki fy. Në maksimum ki fy. A mund ta tejkalojmë këtë moment? Ka marrë dhe më respektu, po këtu po ky. Ky asnjë respekti s'është me thon propagandë. Absolutisht. Qysh dush flas, asnjë lloj problemi s'kam. Nuk lejoj me bë propagandë. Kaç. Do unë i pagat që u ballafaqu këto. Vazhdoni më kon, po jo, nuk lejoj më fyas më ofendu mua. Se ej, më fyem. Por ti na fyve neve këtë veç në studio. Disa mos që të gjithë janë S'ka propagandistë. lidhje me mua fu, sot jam gazetar. Jo, unë e kërkova një shembull. Cila media ka bërë propagandë, nuk din me na dhënë djali. Opinionin vazhdoni mashtroni propagandën. Viktor, apo mendon që kemë fitu si faton pesë mas që ti zhvillimja? S'ka zgjedhje. Ora, njërish më me shku, s'ka problem. Faleminderit që Okej. A njëri përgatitet për zgjedhje tashme mendon që i mashton shqiptarët prapë edhe një herë.